Mjaft ma më ndërtime brenda vijës aktuale të lejës, duhet bëhet një kofizim në ekstrem i ndërtimeve, duhet të bëhet një studim më i detajuar, më i gjerë i lejës, në mënyrë që këto hapësira që i kanë ngelë lejës të krijohen hapësira gjelbra për kandelorash, për hapësira në cilat gjithë ju të kaloni një mbasdite të këndshme, por jo ta bëjmë lejën një bunker që nuk ke nga del dhe nuk ke nga hyn. Të japim lejës një frymarrje dhe të krijojmë hapësira të cilët lejës kaq shumë i mungojnë. Me banorët e lagjes Gura, Froka i ka deklaruar se kryetari bashkisë duhet të përfaqësojë interesat e qytetarëve dhe zgjidhjen e problemeve që sipas tij në këtë lagje janë më të shumta se kudo. Ky është kushti që do të plotësojë kryetari bashkisë. Të heqë meturinat nga lagja, të heqë ujërat e zeza nga lagja, të largojë ujërat e bardha nga lagja, të bi ujin e pishëm në gjitha lagjet, të sigurojë ndriçimin në gjitha lagjet. Kjo është vizioni im për bashkinë dhe i tillë do të jetë dhe unë këtë kërkoj të bëj përpara jush në lagjet tuaja dhe në gjithë qytetin e Lezhës.